Partia Socialiste mbledh kongresin zgjedhor në Pallatin e Kongresave. Celia Roz nuk ka shpërndarë një agjend publike as për anëtarët e saj, por a dy CNN ka mësuar se punimet e kongresit do të jenë një miksim i punëve të partisë dhe ato të qeverisë e Edi Ramës. Sesioni i parë do të jetë ndarë në tre pjesë: Mirëqeverisja, Antikorrupsioni dhe Partia për nismën deputeti që duam. Përpos partisë, tre shtyllat objektiv të qeverisjes do të jenë Turizmi, Antikorrupsioni dhe Mirëqeverisja. Në përmbyllje të këtij sesioni do të flasë edhe kryeministri Edi Rama e në fund do të jetë votimi i asamblesë së re. Për këtë të fundit, Rama ka kërkuar që të jenë të rinj dhe të filtrohen të dy punësuarit apo drejtorët që kanë poste në parti dhe në administratë. Asambleja e Partisë Socialiste ka 350 anëtarë, por Kongresi do të zgjidhë vetëm 156 prej tyre, pasi anëtarët e tjerë janë automatikisht për shkak të funksionit si kryetar kuvendit, deputet, ministra apo kryetar bashkish. Një nga çështjet kryesore të diskutimeve për partinë që do të mbahet në fjalën e sekretarit të përgjithshëm dhe kryetarit të PS-s do të jetë rienergjizimi dhe anëtarësimet e reja. Gjithashtu Rama, pas miratimit të kuvendit për votën e migrantëve, pritet të kthehet edhe një herë tureve jashtë vendit. Për kandidatët të cilët do të aspirojnë të bëhen deputet me Partinë Socialiste, Krye Socialisti do të prezantojë edhe platformën për zgjedhjen e kandidatëve.